E vërteta e bandës Xhevdet Mustafa që erdhi në Shqipëri në shtator, historia e panjohur e tre shqiptarve që do vrisnin Enver Hoxhën. Publikohet historia e panjohur dhe të bujshme të ashtu quajtur së banda Xhevdet Mustafa, ku bënin pjesë Sabahudin Hazneudari, Xhevdet Mustafa dhe Halit Bajrami, të cilët në mesnatën e 26 shtatorit të vitit 1982, me anë të një motoskafi të vogël që ishte nisur nga brigjet italiane, zbarkuan në bregdetin e Divjakës, ku pasi vran një oficer policie dhe një fshatar të zonës, nën forcën e armëve mbajtën peng një polic tjetër i cili do t'u tregonte rrugën për të përparuar në brendësi të territorit shqiptar, derisa ata arritën në qytetin e vogël të Rogozhinës, ku u zbuluan nga njerëzit e sigurimit të shtetit, edhe pas një përpjekje me armë, kapo i saj Sabahudin Haznedari mbeti i vrarë në një qendër zjarri dhe po ashtu të njëjtin fat do të kishte edhe Xhevdet Mustafa, që mbeti i vrarë pas disa orësh në një shtëpi të fshatit Zhamtër Lushnjës, pasi më parë kishte vrarë të zotin e shtëpisë dhe një nën oficer policie që po e ndiqte me motocikletë. Dëshmia e rrallë e Gafur Haznedarit me qyteti Durrësit, vëllai kapos asaj bande që rrëfen për herë të parë gjithë historinë të ashtyshëtrës banda Xhevdet Mustafa, e cila sipas versionit të Enver Hoxhës ishte dërguar nga UDB-ja në bashkëpunim me Lega Zogun me qëllim për të vrarë sekretarin e parë të Komitetit Qendror të PPSH-s. Ngjarja e panjohur vjen nëpërmjet vëllait të kapobandës Haznedari, duke filluar nga historia e tyre familjare për të cilën aktori dhe dramaturgu i njohur Suleman Pitarka do t'i kushtonte dramën Familja e Peshkatarit, si dhe të gjithë kombinacionet e sigurimit të shtetit që nga arratisja e tyre dhe deri në ngjarjen e 26 shtatorit 1982, ku Sabahudini dhe Xhevdeti mbetën të vrarë në përpjekje me forcat e Ministrisë së Punëve të Brendshme, kurse Halit Bajrami, pasi u mbajt disa kohë në hetuesi, dhe te Hotel Tirana u përsol nga zbulimi shqiptar në Zelandën e Re, ku jetoi qetë dhe pas viteve 90, duke mos pranuar të shkelte më në Shqipëri. Plot 39 më parë, në paraditjen e së dielës në 26 shtator të vitit 1982, një ngjarje as pak e zakonte dhe tepër e bujshme ndodhur në një qytet të vogël të Shqipërisë mesme. Shprishi heshtjen e monotonisë mbytse që mbizotëronte prej vitesh në Shqipërinë komuniste të asaj kohe, duke shkaktuar përshtjellime panik të madh edhe në radhët e hierarkisë së lartë të udhëheqjes komuniste të kryesuar prej Enver Hoxhës. Po ato pasdite e lajmi mbi atë ngjarje që ishte përhapur me një shpejtësi po të pazakont, po thuaj në të gjithë vendin, duke u rrëfyer në forma nga më të ndryshmet, u bëi ditur edhe nga radio televizioni shqiptar me anë të një njoftim zyrtar të dhënë nëpërmjet një komunikate zyrtare të Ministrisë së Punëve të Brendshme, i cili u transmetua në emisionin e lajmeve të orës 20. Ajo komunikat zyrtare në mes të tjera shbënte të ditur se një bande armatosur e financuar dhe e stërvitur nga shërbime sekrete të disa vende fqinje në bashkëpunim dhe me armiqtë e popullit shqiptar kishte zbarkuar disa kilometra në thellësi të territorit shqiptar në bregdetin e Divjakës, ku edhe ishte asgjësuar plotësisht nga forca e Ministrisë së Brendshme. Afro 2 muaj më pas, akoma pa ushuar jehona e asaj ngjarje gjatë një takimi që kreu i Shqipërisë Komuniste Enver Hoxha mbajti me zgjedhësit e zonës së tij elektorale në Tiranë, në mes të tjerash foli edhe për atë bandë që tashmë ishte bërë e njohur kudo në të gjithë Shqipërinë si banda e Xhevdet Mustafës. Lidhur me këtë, ai u shpreh: "Banda e armatosur e kriminalit Xhevdet Mustafa, që përgatit dhe u financua nga Lega Zogu në bashkëpunim me UDB-n Jugoslave dhe shërbimet e huaja sekrete të disa vendeve fqinje, u zgjisua e u eliminua plotësisht brenda 6 orëve nga zbarkimi i tyre, akoma pa e parë mirë diellin shqiptar." Për këtë ngjarje të bujshme të aso kohe, tronditi gjithë Shqipërinë dhe hapi panik të madh për disa muaj me radhë, duke vënë në gatishmëritë lartë të gjitha repartet e forcave të armatosurave dhe qytetarë bulletare, është folur dhe shkruar vetëm pas viteve 90 me shëmbjen e regjimit komunist, por përsëri e gjithë ngjarja 26 shtatorit të vitit 1982, ku mbetën të vrarë Sabahudin Haznedari dhe Xhevdet Mustafa, si dhe e ashtu quajtura banda Xhevdet Mustafa,
edhe pse kanë kaluar 4 dekada që nga ajo kohë, vazhdon të mbetet e mbuluar me mister, duke mbajtur mbi vete një sërpik pyetjesh. Në këtë kontekst me qëllimin për të tentuar për të hedhur sadopak dritë mbi atë ngjarje të largët memorie, Pik Ali rikthehet përsëri një cikli shkrimesh për të ashtu quajtur banda Xhevdet Mustafa, duke publikuar fakte dhe ngjarje të reja të panjohura më parë, të cilat të vinë nëpërmjet intervistës me Gafur Haznedarin nga qyteti Durrësit, i cili është vëllai i Sabahudin Haznedarit, kryetari të grupit Komando, që së bashku me Xhevdet Mustafën e Halit Bajramin zbarkoi në bregdetin e Divjakës në mesnatën e largët të 26 shtatorit të vitit 1982, ku sipas versionit të Tiranës zyrtare të artikuluar nga veten Verhoxha në fjalën e mbajtur para zgjedhësve të tij të zonës elektorale në Tiranë, ishte dërguar nga UDB-ja në bashkëpunim me Leka Zogun me qëllim për të vrarë sekretarin e parë të Komitetit Qendror të PPSH-s. Pas intervistës me zotin Gafur Haznedari që do të publikohet më vonë, do vazhdoj përsëri me shkrimet të tjera me dëshmi dhe intervista nga aktorë të asaj ngjarje të afërm të familjeve të tyre, si dhe dëshmitar të ndryshëm që rastësia i lidhi apo i çoi në atë vend ku 39 vite më parë zbarkoi grupi armatosur Komando i njohur ndryshe si banda Xhevdet Mustafa. Dëshmiera dhe Gafur Haznedarit, vëllai të kapos së bandës Xhevdet Mustafa. Vëllaim Sabahudin Haznedari ishte kryetari bandës që së bashku me Xhevdet Mustafën dhe Halit Bajramin zbarkuan në bregdetin e Divjakës në mesnatën e 26 shtatorit. Bashkë me ata të tre në bazat e stërvitjes ishte përgatitur edhe një person tjetër, i cili pak çaste para se banda të imparkohej në motoskafin që do të lundronte drejt bregdetit shqiptar, u bë i sëmur dhe u nis gjoja për të bler ilaçe. Pas ikjes së dyshim të atij personi që pas viteve 90 ka ardhur disa kohë në Tiranë, vëllai im Sabahudini e ndëroi itinerarin e lundrimit dhe zbarkoi në një vend tjetër për t'u shmangur kurtheve të sigurimit. Kështu shprehej në mes të tjerash lidhur me të ashtu quajtur banda Xhevdet Mustafa, Gafur Haznedari nga qyteti Durrësit, i cili na rrëfente gjithë historinë e asaj bande, ku vëllai i tij Sabahudin Haznedari ishte kapo i saj. Kush ishte Sabahudin Haznedari? Cila është e kaluara e tij dhe në çfarë funksioni u caktua ai pas mbarimit të luftës? Cila ishte përplasja e tij me krerët e lartë të Partisë Komuniste Shqiptare në qytetin e tij në vitin 1945 dhe pse ai u përjashtua nga radhët e partisë? Kush ishte Halit Bajrami, që kur njihej ai me Sabahudinin dhe si u ratisën nga Shqipëria? A ratisja e Halit Bajramit ai ishte për qëllime politike, për arsye që se ai ishte i pakënaqur nga regjimi komunist, apo ajo ishte një truk i sigurimit të shtetit i ideuar nga shefi i tij, ministri i punëve të brendshme Mehmet Shehu? Si e mësoi familja Haznedari lajmin e ratisjes së Sabahudinit dhe çfarë i than babait të tij, Mahmudit, kur ata e thirrën në ministrinë e punëve të brendshme? Ku vendosën ata të dy pasi ikën nga Shqipëria dhe përse Halit Bajrami ngulte këmbë që ta merrte me vete Sabahudinin në Zelandën e Re? Ku jetuan Sabahudini dhe Haliti nga viti 1950 deri në 1982-shin, kur erdhën në Shqipëri dhe ai mbajtën ata lidhjet e miqësisë e vjetra? Çfarë ndodhi me familjet e tyre pas ratisjes dhe përse nuk u ngacmuan ato nga regjimi komunisti në Verhoxhës, si që ndodhte zakonisht me familje dhe të afërmit e atyre që aratiseshin nga Shqipëria, e aq më shumë kur ata kishin aktivitet armisor kundër Shqipërisë komuniste? Si mundi Sabahudini të lidhe me familjen e tij dhe kush ishte gruaja që në 1962-shin ai e nisi nga Italia dhe u takua me bashkëshorten, djalin dhe gjithë njerëzit e shtëpisë së tij në qytetin e Durrësit? Si u zbuluan tre pjestartë e bandës në Rogozhin dhe si është e vërteta e vrasjes Sabahudin Haznedarit në bunkerin, qendrën e zjarit ku ishte futur? Çfarë ndodhi me familjet Haznedari, Mustafa dhe Bajrami në 27 shtator të vitit 1982? Çfarë u shkruajt në letrat që ju dërgua Halit Bajramit në vitin 1993 në Zelandën e Re dhe përse ai nuk pranoi të kthej asnjëherë në Shqipëri? Lidhur me këto mistere e fakte të tjera nga historia e asaj që njihet si banda e Xhevdet Mustafës, na një për herë të parë me dëshmitë e tij ekskluzive, Gafur Haznedari nga qyteti Durrësit. Zoti Gafur, pas mbarimit të luftës
me çfarë pune u mor vëllai juaj? Vëllai im i madh, Sabaudini, i cili kishte qenë në radhë partizane dhe nga lufta doli oficer me gradën e togerit, me njëherë që në ditorin e vitit 44 u caktua me funksionin e kryetarit të Këshillit Nacional Shërbimtar për lagjen Varoshi Poshtëm, që në atë kohë përmblidhte gjysmën e qytetit Durrësit. Në atë kohë Sabaudini nuk shërbeu për shumë kohë sepse në vitin 1945 atë e hoqën që andej dhe e përjashtuan nga radhët e partisë. Atë vit në qytetin e Durrësit u zhvilluan zgjedhjet për në forume drejtuese të pushtetit vendor dhe një pjesë e madhe e komunistëve kryesor që ishin shumë të njohur që nga koha e luftës si Skënder Çela, Drita Malile, Hysen Ballhysa, Mark Toçi e të tjerë, kundërshtuan kandidaturat që kishte dërguar Komiteti i Qendror i Partisë Komuniste nga Tirana. Hastentarët në qytetin e Durrësit, fqinjë të aktorit e dramaturgut të njohur Suliman Pitarka, i cili kushtoi atyre dramën Familja Peshkatarit. Origjina e hershme e familjes së njohur Dursake Aznetari, prej nga rrjedhin edhe Sabaudine Gafura Aznedari, është nga Dibra e Madhe, më sakt nga fshati i Prilep i manastirit. Gjyshi i Sabaudinit është quajtur Vesaf Aznedari dhe është njohur në të gjithë prefekturën e Dibrës së Madhe si Stërnipi Sultan Hamitit. Djali i Vesafit Mahmudi, që njëkohësisht është edhe babai i Sabaudinit dhe Gafurit, ka lindur më 5 shtator të vitit 1887 në Prilep të manastirit, ku dhe është shkolluar fillimisht në një mejtep e më pas në medrese. Aty nga viti 1927, Mahmud Aznedari me gjithë familjen e tij u shpërngul nga qyteti i manastirit dhe erdhi u vendos në Tiranë për shkak të dënimit me vdekje që ishte dhënë në mungesë nga një gjykat slave, i cilësuar si irredentist. Pasi qëndroi për 2 vite në Tiranë. Mahmud Aznedari me familjen e tij u zhvendos dhe shkoi në qytetin e Durrësit, ku për disa kohë jetoi si qiraxhi në një banesë afër Torrës Kalas. Më pas ai bleu një cop tokë në Bregdet, në vendin që edhe sot Dursakët e njohin si tokat e Batallëkut. Në atë kohë që ja bleu Zia Kodrës, Mahmudi ngriti një kasolle në Bregdet. Më pas ajo barang e ngritur në Bregdet, të cilën Mahmudi e mbushi me dhe rreth, u njoh dhe u quajt nga Dursakët si kasollja e peshkatarit. Në ato toka të Batallëkut, ngjitur me familjen e Haznedari, aso kohë banonte dhe familja e Suleman Pitarkës, që disa vite më pas mori shkas dhe shkroi dramën e njohur Familja e peshkatarit, e cila u dedikohet të rësisht Haznedarve, që më pas u ekranizua nga Kinostudia Shqipëria e Re me filmin Oshëtim në Bregdet. Plaku i asaj familje, Mahmuti, me bashkëshorten e tij, Lutfien, aso kohë u bën me 6 fëmijë dhe me i madhi tyre ishte Sabaudini, që kishte lindur në vitin 1922. Pas tij vinin Emini, Naimi, Abdurrahmani, Gafuri dhe Qerimi, të cilët kishin diferencë moshe nga 3-4 vite me njëri tjetrin. Po kështu edhe më pas, gjatë viteve të luftës, ajo kasolle peshkatarit u bën një nga baza televizjes antifashiste, ku u strehuan dhe bënin mbledhje shumë nga eksponentët kryesor të qarkorit komunist të Durrësit, pasi përveç plakut të shtëpisë Mahmudit, edhe 3 djemt e tij më të rritur, Sabaudini, Emini dhe Naimi, ishin angazhuar me lëvizjen antifashiste, duke hyrë edhe në radhët e Partisë Komuniste. Në vitin 1923, familja Haznedari u shpërngul nga Durrësi dhe erdhi në Tiranë, duke u vendosur në një banesë me qira në rrugën e Kavajës, tek furi i Lymsharës. Kjo shtëpi, ku u vendosën Haznedarët në Tiranë, u kthye në një nga bazat e luftës, pasi tre djemtë e saj, Sabaudini, Emini dhe Naimi, 14 vjeçar, kishin dalë partizanë. Emini, në atë kohë, ishte partizan në qetën e Pezës. Vinte në shtëpi i veshur si fshatar dhe me gomarin e tij që sillte dru gjoja për furrën, merrte municion që i ati tij Mahmuti e blinte për partizanët. Më 16 nëntor të vitit 44, një vit para se gjermanët të largoheshin nga Tirana, ata dogjën shtëpinë e Haznedarëve, pasi gjatë kontrollit që bën në bodrumet e saj, gjetën trakte dhe komunikata të komunistëve. Të mbetur në mes të rrugës 8 ditë më vonë, me 24 nëntor 44, familja Haznedari u shpërngul përsëri për në qytetin e Durrësit dhe u vendos në ish kasollën e saj në Bregdet, e cila tashmë
ishte rënuar plotësisht.